Programet e kategorisë së parë, destinuara për të gjithë publikun. Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me mua Blindina Sherife në emisionin ton Mes Nesh, ku zakonisht shfaqim të reja të fundit që ndodhin në qytetin ton, e sot më konkretisht do të flasim rreth një ngjarje të cilën besoj që e keni parë në rrjetet sociale, ndoshta edhe në përfaqet zyrtare të shtetit ton. Unë në studio kam Nderim Jashalin, i cili është edhe udhëheqës i qendrës së punësimit në Kumanov. Zotri, mirë se ardhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e jona. Desha të di pari që të nisem, desha të di për aktivitetet që po ndodhin në qendrën e punësimit në Kumanov. Ndëgjë, them kështu pak më gjënsisht të shpjegoj që çdo vit nga viti 2007 Qeveria e Republikës së Maqedonisë Veriut mbaraton plan operativ. Për aty dikon parashihen 8-9 masa aktive të cilët ndihmojnë personave të papunë dhe firmave personave verik të cilët ta zbusin të plotësojnë vendet e tjera të punës me persona me kuadra të ri. Për moment nga dita e hanë nga 9 qershori, është publiku mosa aktive vetë punësimit, cila është një ndër mosat më atraktive që parashit në planin operativ. Këtë vit janë para pa 3 lloj aplikime, persona deri 29 vjet, persona mbi 29 vjet, si dhe persona që dojnë me bësh SHPK që e bashkojnë kapitalin në tjere 2 persona edhe se shumica e njerëzve më kanë thonë edhe më parashtrojnë pyetje, po vinë edhe t'i aplikojnë. Këta mos të mendojnë ata persona që të aplikojnë se do të morin pare kesh, po në bazë të biznes planit që do të paraqesin të në agjencion punësimit. Këta do të morin mjete, materiale, dhe me thonë materiale dhe repromateriale për vëntarim dhe biznis që do shtrojnë dalë. Këtë vit, dikon për persona deri 29 vjet, mjetet pak thishme, dhe me thonë për material dhe për material, dikon parashihen bas të asaj që e ka para pa Qeveria e Republikës së Maqedonisë. Në çdo person këtu nuk ka, që është i moshës 29 vjeç, në gradë deri moshën 58 vjeçare dhe burra deri moshën 60 vjeçare, kanë drejt vinë të aplikojnë të në zyrat tona që në agjencinë e punësimit. Kur thoni, më falni. Kur thoni mjetet të pakthyeshme, desha të di se si vlen këto mjetet, çka është, sa është shuma financiare që ofron? Mjetet e pakthyeshme të persona deri 29 vjet, është dikun 615 denar apo 10.000 euro, kështu po të them. Po kur mos ta nënkuptojnë ata se këto janë pare. Monetare po janë material dhe për material dhe vëmtarin që të ushtrojnë. Kushti i tij vetëm është që biznesin e tij patjetër e kanë të ushtrojnë dikon 2 vjet. Paguajnë domethënë kontributet të detyrimit ndaj shtetit. Sepse për ndryshe këta mjete duhet të kthehen, edhe ata kthimi i tjera është me kamon, domethënë nuk ka këtu. Edhe ata që janë mbi 29 vjet, do të marrin dikon vlerën 405.000 denara, dikon 7.000 euro. Por edhe këta cilët e bashkojnë kapitalin edhe bën SHPK ndërmarrjen, varet prej veprimtarive që do shtrojnë veprimtaria atyre do të jetë e njëjtë. Mirë aty do të ketë mund me qenë personi deri 29 vjet, po mund me qenë edhe mbi 29 vjet. Do të thonë dy mund me qenë njëjtës mosh, do të thonë ndër 29 vjet, por mund me qenë edhe njëri i 29 vjet, tjetri edhe mbi 29 vjet, që normal familjar mund me shërbimtarit, dhe aty bashkohet kapitali dikon 14.000 euro, 17.000 euro, apo edhe deri 20.000 euro. Tash kohët e fundit ne kemi dëgjuar edhe për fshatrat, është... Ajo është vërimtari që nuk kanë domen në agjencisë punësimit, sa e di unë sa kam informacione jo zyrtare, ata do t'ja cipilet projekt që do ta ushtrojë direkt Ministria e Ekonomisë. Kjo ka të bëjë me ekonomi, bujqësin, apo... Nuk e di, me sa e di unë kam të bëjë, është një janë dhe agjencionet që në ka të Ministrisë e Ekonomisë dhe Ministrisë e Bujqësisë, mirë për nuk ka të bëjë me agjencionet e punësimit që ne me agjencionin pavarë. Cili drejtori dhe zëvendës drejtori e mërot nga ana direkte e qeverisë. Zoti Nderim, unë di që këto konkurse, le të themi, për vetë punësim janë moti kohë, por nuk e di se sa ka pas interes nga të rinjt ose nga mboshatarët e ndryshëm të interesuar në lidhje me këtë mundësi. Unë rastisht tash kjo ka filluar nga periudha
2007, do të gati 20 vjet, në 18 vite I bëjmë që është këtë. Por disa ka qenë shumë e suksesshme, por disa të cilët nuk kanë qenë serioz, nuk ka qenë e suksesshme. Se nuk ka në rregull vetëm ti merresh ta mjetet, ta bash firmën 2 vjet, pastaj ta mbyllësh firmën e të hapësh tjetër firmë. Jo. Këtë nuk do të ketë kohë se kontrollat kanë më qenë shumë të rrepta. Por për 2 vjet jemi të obliguar në një ligjore të bëjmë monitorim. Të shohim a bën pagesën e rrogave dhe kontributeve që janë detyrueshme me ligj. Dhe mos mendoj dikush që I merr atë mjet edhe do të ketë shpërdorim për të. Grandin do ta fitojë gjithë ata që janë serioz biznes. Se ekzistojnë 4-5 cikle. Do të thonë më së pari ka shpallja publike, aplikim. Atë aplikim kanë pyetësor. 30 pyetje aty përgjigjen. Pastaj vjen selektimi që bëhet nga drejtoria gjenerale. Kthehet, vazhdojnë me agjencionin e përgatitjes që vjen 2 ditë, 3 ditë, ndjekin trajnim. Pastaj bëhet biznes plani që vjen mentor. Mbas biznes planit edhe I caktohet më thonë çka do të ushtrojë në tarmën, çfarë vëmëtari do të marrë. Ju thatë që këtë shumë ose këto financime që I ofron shteti nuk I marrin në mënyrë monetare dhe nuk I marrin para cash. Desha të di nëse bizneset që dëshirojnë të hapen, a janë të varur nga shteti, ministria në këtë rast ose kushdo që ofron këto grande, për të blerë se çka do që nevojitet për kompaninë e tyre apo këtë gjebën në mënyrë të pavarur. Jo. Me grandet e juaja. Do me thonë këta në përfundim, pasi të bëjmë nënshkrimin e marrëveshjeve mes Agjencisë Punësimit dhe personit pa punë, veç themelohet firma, do me thonë personi juridik është themeluar. Pastaj këta persona na bin neve për faktura. Edhe me atë për fakturë, ai shkon në bankë edhe e ban hapjen e zhurrëlloggarisë për një përdorim. Do me thonë, pe ati ku I ka siguru ata mjete, atë lloj vëmëtarie që ushtron, për shembull, për morim një biznes konkret, për shembull moler ose diçka, ka marr, ka ble më një firmë tjetër, ne atë pare ja dërgojmë firmës që ja hap, ajo prej zhurrëlloggarisë më një herë transformohen te ajo pjesa që I ka te kompania që I ka realizuar për fakturën e saj. Edhe ne e bie fakturën, e dërgojmë bankë, veç edhe fillon vëmëtaria e firmës. Që tash kusht paqetar është 24 muaj paqetar që firma aktive. Sa biznese janë të hapura në Kumanov në këtë lloj mënyre? Këto, do me thonë, çdo vit unë po të them për 7 vitet e fundit që kam arrit dikon me pak kemi pas dikon 874 firma të hapta. Për tjera sa janë aktiv, sa nuk janë aktiv, nuk e di sa ashtu I kisha në vëmëtarie brenda institucionit, lloj analizet e bën. Mirë po, aplikime ka çdo ditë, vjen njerëz që tash do me thonë nga ora 8 deri ora 3 ne çdo ditë pranojmë personat pa punë, cilët vinë aplikojnë, plotësojnë pjecëorin, edhe vazhdojnë, ma ne presim përgjigje të regova, dhe më deri me të 20, deri premta e ardhshme, konkursi është I Republikën është e hapur, të kështu të Republike, gjithë ata cilët kanë interes, lirisht në drejtojnë, deri tek ne të unë, të gjithë ato koordinatorët mos aktive që janë. Po jo vetëm këtë mos aktive, ne kemi edhe finansimin e firmëve, dhe më thonë, firmët e voglave të mesme. Kemi trajnime për gjumë, trajnime për kompjutera, kemi pjesën e punës praktike që e krinë 3 vjetë, kemi për shembull punë cilët krinë bashkëpunim me komunën e Kumanovës, Likovës dhe Stara Nogoriçanit. Domthonë Agjencia e Punësimit është e hapur me gjitha institucionet kemi bashkëpunim, por qëllimi joni vetëm është që personat të cilët janë kërkues aktiv të punës, e përmes masave aktive dhe masave tjera, ti punësojmë në për ato vendet punës në cilën I kërkojnë personat juridik apo firma. Do me thonë, edhe fshije se trendi I migrimit është shumë I madh. Mirë, pa këta persona cilët janë këtu, mund të sistemojmë që ta kenë ekzistencë për të ardhmen se jeta apo shihet që shumë është bo dinamike, shumë e shtrenjtë për ata punëtor. Po, mirë, ju vetëm se cekët unë atë desha të di se Agjencioni I Punësimit çka ka për qëllim. Për dhe sa ofron këto mundësi mjaft të mira. Shëllimi, ajo unë thash shumë mirë, përveç që bojmë në evidencën e personave të papunë. Për çdo person I papunë, qëllimi I tij është që të jetë marrëdhënie të punës, të mbledhë marrëdhënie të punës. Mos thonë shumë të rastet, unë tani jetën jam lajmëruar edhe kur nuk më arrit me më thirr. Edhe për ata dhe personat cilët e kanë, po edhe ata në fillim këtu ku dashta më thonë se viteve kalume, për me aplikuar këtë mos aktive, ka qenë kriter bazë ta ketë minimum shkollën mesme. Këtë vit kemi arrit, se për fat kam qenë edhe në atë grupën punuese cilën e kemi hartu planin operativ, që ta ulmi shkallën e asaj.
në çdo person që do të aplikojë masën aktive për vetë minimum ta ketë shkollën fillore. Për çka këta e kam? E kam këta për atë vetëm qëllim se dikun 60% nivel të shtetit kërkues aktiv të punës janë persona me shkollë fillore apo pa shkollë fillore. Domethënë, dikun mbi gjysma e tregut të punës ishte me shkollë fillore apo shkollë fillore, e këto kishin pasku Ministria e Ekonomisë dhe Bashkëpunimi me Qeveria, kishin pas targetu, këta kishin thënë se minimum të jetë shkolla e mesme, sepse shkolla e mesme pa është të detyruar. Me pa persona të cilët nuk kanë arritur në atë kohë më herët, që ta kryjnë shkollën e mesme i marginalizueshme që në start. Që ndoshta edhe kanë prirje të jenë të... Unë shumica edhe në atë kohë kam thonë, nuk do me thonë që një njeri të ketë i zoti për biznes, që të ketë një shkollë mesme apo një fakultet. Është më rëndësi sa ka aftësi menaxhuese, sa do të jetë i aftë në biznesin e vet, lumturinë e vet që do ushtrojë. Po, në shumë raste është edhe dhunti. Ajo është dhunti, e thon nga Zoti, që çdo person që ta ketë një prirje të vetën, një biznes të vetin, që ta ketë ekzistencën në shteti, domethënë që ka ide biznes që mund me punu diçka, urdhoni, unë nuk e di që nuk janë shumë jete, 10.000 euro, apo 7.000 euro, apo 20.000 apo 17.000 euro për me hap një biznes. Mirë po, sa do pak ne t'ja mundsojmë qytetarëve tanë, pa marrë parasysh gjinia, mosha, apo përkatësia etnike, apo fetare, që të vinë deri te na që të ndihmojnë të armën, që të ta kenë një lloj biznesi, një lloj që piku të kapën, piku të fillojnë. Bëdhon gjonat elementare të kenë që t'ja sigurojmë nga ana e buxhetit të agjencionit, buxhetit të shtetit. Kjo është. Edhe për ata, edhe ata të cilët ngurojnë, frikon valla unë kam vesh shkollën fillore nuk mujt. Hajde, urdhë, ju çumina për trajnime, ka kurse ndryshme, ka kurse për frizer, ka kurse për elektroinstalater, ka shumë kurse të cilët agjencioni i punësimit jo veç që i subvencionon provajderat me kri këta kurse, 3 muaj apo 4 muaj që, po edhe personat e pa punë ne i mbulojmë dikon me vlerë 12 denar në muaj. Ati duke ikën këtë, do më thonë, pjesën e buxhetit dikon apo 10.000 denar mujt i more për ata që duhet me shkuar krijnë trajnime të kurse ndryshme. Kemi kurs gjunve, kemi kurs të informatikës, po kthena mbrapa për ata. Kemi shumë lloj, dikon 8-9 masa aktive janë para pamën këtë vit. Po edhe ju bëjnë një apel personat të cilët janë marrëdhënie pune, deri në moshën 23 vjet, që kanë punojnë në për firma që janë prodhues. Liresh le të vinë të kontaktojnë të ne, ka garancion për 3, plus në edhe 3.000 denar mujt pare ja shlëm zhurë llogarinë të ne. Për shembull, ke firmë këtu të na që janë drejtor majeri, shumica e tretive nuk e dinë që janë në moshën 23 vjeçare, kanë drejt të vinë të na të aplikojnë, edhe ne çdo muaj, derisa ti mushin 23 vjet apo derisa ti të marrë një punë atje, i subvencionojmë plus edhe me 3.000 denar. Domethënë ka rrogën atë që paguhet, bazën e rrogës që merr nga firma, plus 3.000 denar e merr nga agjencioni i punësimit. Jo, kjo është shumë e mirë, ndoshta të rinjt ose në përgjithësi qytetarët nuk interesohen shumë. Ka shumë që kanë ardhur, domethënë për ata është për çfarë mediumit, për ata rrjetet sociale, mos civilizimin e opinionit, ti di gjëra. Për ata unë thash që kisha qef çdo herë që ti informoj qytetarët tonë. Mbase shumë të raste ka pas rast që masa aktive apo thirrja publike, një javore, 2 javore apo 3 javore ka përfunduar masa ne, valla unë e mora vesh shumë vore në mund ta vit aplikoj. Mirë, pa ti që të krijet thirrja publike, formë konkursi. Ku duhet të shohin këto thirrje publike? Për ata të cilët nuk e di, nuk kanë njohuri. Do të thonë çdo gjë unë do të jem bashkëpunim me televizioni ju, është faqja zyrtare e Agjencisë të Punësimit, av.gov.mk. Për moment, nga plani operativ i vitit 2025, është bën thirrje publike vetëm për vetë punësimin. Sa vlen kjo? Për sa kohë? Kjo vlen deri me 20 qershor, do të thonë deri premtën e ardhshme. Kemi dikon 10 ditë. Ju qytetarë që dëshironi të guxoni të keni ndonjë biznes, mjafton të paraqiteni tek Agjencia e Punësimit, pse jo, ndoshta do të keni mundësi të keni sukses nga ajo si çka dëshironi të krijoni, me që afati i fundit është deri në të premtën e ardhshme. Ashtu. 20 qershor. Çka ka në plan Agjencioni i Punësimit për të ardhmen? Ndonjë plan operativ tjetër? Jo, unë shumë mirë ju thash edhe në fillim, mbi gjithë na jemi si agjencion të kufizuar nga ona rregullareve dhe ligjeve të mbrojtshme që kemi që punojmë me ata. Mirë, po gjëja më atraktive tregova nga ajo është implementimi i planit operativ, të cilat këtë vit me ndarjen e fundit vjet që kanë më herët e përpiloj ke Ministria e Punës Politike Sociale, e miratoj ke qeveria, në këtë vit e kam
përpilu edhe Ministria e Ekonomisë dhe e Punës dhe e ka implementuar, domethënë e ka implementimin e kësaj e bën Agjencia e Punësimit. Konkretisht qendrat e punësimit. Domethënë çdo qytetar aplikon qendrën në cilën i përket asaj zone aty me banimit. Për shembull, ne qendra e punësimit Kumanovës mbulojmë 3 komuna. Komunën e Kumanovës, komunën e Likovës edhe komunën e Starën e Goriçanit. Gjithë ata persona të cilat janë nga ky lokalitet nga ky e kanë drejt me ardh, që kanë një ide, një biznes që mund të zhvillojnë të armën, dhe mund të aplikojnë në tregova deri në 20 qershor. 20 qershor. Mbaj thirrje, kam thirrje publike për ata ka marrë drejtë me ju këtu ftesën. Ne vërtet e vlerësojmë këtë që ju po bëni, po ofroni gjithashtu dhe që po informoni popullin dhe qytetarët që të keni mundësi për veten e tyre, edhe sidomos për ata që nuk janë njohuri, ndoshta dikush dëshiron të nisë diçka, por nuk ka mundësi të duhura dhe kjo është një ndihmës mjaft e mirë. Kështu që e vlerësojmë shumë. Kisha bën thirrje vetëm te ata të cilët dojnë të armën të janë seriozë, të kenë biznesin serioz. Po, patjetër, padyshim. Çdo ditë, gati çdo ditë vijnë persona që kanë fitu grandin viteve kaluara, nuk kanë arrit, për cilat shkaqe arsye të tyre nuk e di, që t'i bëjnë pagesën e kontributeve, pastaj dihet që nëse nuk paguhen kontributet, pason dënim. Se me nënshkrimin e kontratës, në fund që bëhen nga ana jonë edhe nga ana e personave të papunat të parashihet. Se rast që brenda kësaj periudhe nuk paguhen kontributet edhe rrogat aty në personave të cilët janë në dhënie pune, pason sanksioni për fatkeq. Çdo gjë mund të më procesion edhe rrest. Po shkile dispozicioni, pason sankcioni. Patjetër. Patjetër, padyshim. E pa përjashtueshme shumë. Për ata kisha bë kërkesë deri te gjithë ata të cilët janë me të vërtetë serioz. Edhe me të vërtetë mendojnë më ndihmuar. Le të vinë, ne çdo ditë jemi aty. Kemi gjitha kolegë komuniteteve aty që ju ndihmojnë. Mos tregoj dikush valla isha deri atje, po maqedonisht unë s'po di. Jo be, nuk ka maqedonisht, ka edhe shqipat. Është e vërtetë se programin e kemi gjuhën maqedone, mirë, ka kolegë që e përkthen ata. Ta lexon pjesësorin, përgjigjesh, mbas të asaj, tash varet pe përgjigjeve që të bëhen, rangimin e asaj ranglisën nuk e bëjmë në qendrat e punësimit, vën drejt nga kjo organi këshill drejtuesi drejtorisë gjenerale atje. Ata e bëjnë selektimin e personave të cilët kanë kaluar apo kanë. Ndihmë dhe mundësi sa të duash, mjafton vetëm vullneti. Mirë, ne çdo gjë do ta bëjmë, do të jemi në shërbim qytetar. Se tek e fundit, na gjithë që jemi në sektorin publik, mbijetojmë, morëm rroga pagat e tona nga kontributet që i paguajnë sektori privat. Ata do të jemi qartë. Unë që nga dita e parë që kam bërë, edhe kam shkuar nëpër do firma që i kam kontrolluar, po edhe një gjë edhe një apel kështu dhe ja bëj gjitha personat. Ata personat që janë me aftësi të kufizuar. Komuniteti jonë shqiptar shumë pak i shfrytëzon, që janë mjetët bollshme. Kisha pas qef që ata ti punsojnë, ata ti shtim drejt punët, ti risocializojnë. Sepse ndihmesa e tyre nga ana e shtetit është shumë e madhe. Ekziston fond special, fondi posaçëm në Agjencinë e Punësimit për personat që janë me handicap, me invaliditet, me ndihmë. Gjithë ata personat që kanë ide dhe kanë dikant tafër, që dojnë me punësuar, ekzistojnë grante, ekzistojnë beneficione të mëdha për ata që janë me handicap. Kush ta interesuar lirisht mund të ardhen në qendrat e punësimit me kontaktuar. Unë po të them me keqardhje, komuniteti jonë shqiptar, popullin shqiptar shumë pak. Ka njohuri, e vërtet. Shumë pak e hiç, po jo që nuk ka njohuri, po një gjë është, ata që nuk e di, pyet be vetës, për çka jemi na atje, për çka ne shërbejmë. Për ata jemi. Ju faleminderit shumë për vullnetin të cilin e keni dhe mundoheni. Për ftesën dhe respektin që keni bërë. Faleminderit shumë që ndohat kohë me mua. Dhe gjithashtu shikues të nderuar, për ju të cilët dëshironi të keni ndonjë biznes apo dëshironi të shihni mundësitë juaja për të ardhmen, mjafton të drejtoheni në këtë agjencion të punësimit. Gjithashtu ne patëm edhe udhëheqësin Nderim Jashari, i cili na tregoi gjithçka në lidhje me këto mundësi. Kështu që për çdo gjë tjetër mund të drejtoheni direkt në agjencionin e punësimit, gjithashtu atë më nivash nga Nesi Televizion. Faleminderit shumë për kohën, kalofshi mirë dhe shihemi herën tjetër.